Se duket sot kemi me pas pak si sak këtu në studio, kam dirin që i kam Sara Bukat, Albani dhe Muhameti. Një së ardhët, falemderit që keni ardhë në këtë të djelë, edhe pse e dim që pas një note gjatë që keni pas një koncert diku, ku ishin bram? Bram, kemi qenë në Kamenic. Edhe që shkallut, pesë mirë? Mirë, kemi kallu shumë, pa dyshim për shak se kemi publikun matë mirë, në normal që kallujmë shumë mirë. Shumë mirë. Falemderit që erdhët, urime fesën e Kurban Bajramit edhe juve. Që që kalut këto 3 ditë, që ti themi këto 2 ditë të kaluara feste, ishit në përshtëpia, apo në Rami, apo më duke të keni pas në shumë koncerte? Këto ditë, si gjithmonë, që është bëhet Bajramin Kosovë, që është bëhet që shumë mas mire, kene kalu shumë mirë në përëm Rami, se krejt dalin, krejt dalin, për më bo qef, më bo atmosferë, më gëzu, më bo atmosferë. Edhe na, dhe më thani, ja bojmë atmosferën të manë që shduhet. Edhe vetit edhe tjerve, i keni knaqë me Sara Buka. Po ma shumë tjerve, se na përgjithsi e përcjellëm atmosferën që shbohet, edhe më nëmë ja bo atmosferën që shumë asë mirë. Vërës pa dyshëm edhe një knaqësi besoj e ma dhe e ju ja duhet me qenë kur eshen e publikun që po ju duat të ketë dhe po ju pëlqenë. Ju kanë kërku tash e sa javë në telefonatat ndryshme shikuesit tonë, kam pasur dëshirë që t'ju kejnë në pjesën e partë të emisionit. Qka ka tre prej juve, nuk ju kanë pa mati, apo pëse me ndoni që ju kërkuan? Me siguri që kanë dashtë me na pa t'u bisedu, edhe t'u tregu në gjari ose story, ose t'u tregu diçka ma shumë për vetën, se për ndryshe publiko jo nashe zakonisht bramje tona, cilat janë të shumëta, edhe nuk e dita është në varët disa... Mirë po ju gjithë kanë mundësi me arë në për atë umbramje? Po, sigurisht, nuk kanë mundësi gjithë me arë në për mbramje, ndërshëta përshka këtë bende, përse kemi më lartë, përse kujtë june. Pa. Edhe që kanë shpejt dëshirë me sigurimin apo në ekranë në televizive. Okej. Edhe, qëka të që të regojnë një jo atyre, me qëka pëmire në kove të fundit, a e një në realizimin në një projekti të ri, albume apo? Në realisht, albume përsa ta shemë duke realizu disa projekte të reja, cilat shumë shpejt du të bëhen publike dhe du të realizohen edhe me klipe. Dherim dhash, puna është duke shumë shumë mirë, mendoj puna në realizimin e këtyne projekteve, edhe besojmë që shumë shpejt edhe klipet du të përfundojnë edhe pa tjetër që du t'i transmitojnë në televizione. Albumin kur e keni lansu, thët? Albumin e kemi lansu, dhe më thonë, para më shumë se një mujë. Është plasu mirë në treg, publiku e ka pranu shumë mirë, ka shqitje në treg. Oshë edhe në treg tjashtme? Ne kemë bëjt edhe një promovim të në salën në sheshit njëse një, kemë pasë për musafirë të shumë. Edhe besu që ju ka pëllqy spaku, ashtu kanë qenë komendet e të një shumë që. Shumë mirë. Besoj që mërami e këni pas gjatë në verës dhe tash po vazhdojnë, nuk ndalet puna, tash fillojnë festat e vitit 3, një gjërimet e shumë ta televizive. Kënë plan Baba Tara Buka në një këngë të rejë klip? Do më thanë, këtë javë më mërmene që këna me kry instrumentalin e rritë që këna me të bo, edhe këtë herë jemi të bo vetëm vetë, do më thanë Baba Tara Buka, edhe kësmet ka mujin tjetër duhet më kanë, duhet më thanë edhe videoklipin gati, edhe muzika, edhe gjithë kanë gati. E kësë me tani duhet më arru me pjede një kafët në nëgjesit me juve me promovu klipin. Pa dëshëm, qenit mirë së ardhër. Kur theme Baba Tara Bukat, është pjestari ju edhe DJ Beniti? Po. Gjithmonë, duhet më thanë, ku dhe që shkanë në përkoncete dhe klipe tila është edhe aj. Po me këngëtar tjere, dim që se fund me këni pasë dhe bashkëpunime, a jo në plane dhe bashkëpunimet e tjera? Ne praktikisht si grup jemi tre persona, do me thonë Baba Tara Buka, unë Muhameti edhe DJ Benitin. Besojmë që do të kemë bashkëpunime me këngëtar, kemë pas një bashkëpunime me Bitin edhe me Afset Thafën para të klipit fundit. Dhe besojmë që do të kemë bashkëpunime me këngëtar tjerë së shpejtë. Jeni në bisedime apo nuk keni diçka konkrete? Jo, jemi në bisedime realisht, po për momentin jemi të bo një projekt vetëm për vete, në ndaj do të fillojmë në bashkëpunime. Okej, Tara Bukat, që qiko, mas shumë ti, luhet në përdasma. A keni qenë prani shumë në përdasma? Vera, zakonisht, shuhet të një përdasma? Zakonisht,
zakonisht kena kalu... Kush nuk pëtë qenë që jene misione dhe për tire? Zakonisht kena kalu mas mirë të ndarës, mas... Në gjithë mojnë, për shambull, ma hangër është dhe të pasur të bëtë bërë, këtë ndarës, në gjithë më shkovit muzikë shqipë, pssss... Abde në kërtina na, dishish ja bojmë e thejmë aktë monotoni. Edhe kërtina na, ja bojmë gazdën e lekalet, më bo pak edhe atmosferën, në në dritat, bëna ashto, bëna ashto. Që kërtina na më kanë pa komplekse, pa edhe pse janë këtë njerës familjarë, pa bëhet atmosferë jashtë zakonshme, se njerës këtë e njohën njohën e tjetëra, abdojnë asë njohën e pa komplekse edhe bëhet të manë që shdohet. Dhe zakonish kalim për shumë një. Ty lo amana është pak edhe anën profesionale, të klasim edhe për anën private, djemve, besoj që shumë prej atyre që puna shumë janë të interesu me ditë pak për juve të dy tjetër e në Prishtinë, e ndjekni jetën e natës, a dili natën, keni shumë shoqëri të madhe? Ne kemë shoqëri shumë madhe, për shkak se kemë vajtë edhe lokale, kafisha, kafiteri, dhe kemë një rrëth konsideru shumë shoqërisë. Dalëmi natën, mirë po shumicën e rastëve kur ne dalim natën, atë mbrëmjet janë përfundume, ose janë mbarimesive, përshkak se zakonisht ditë cilat bëhat, ka organizimit më të shumë të në Prishtinë, na kemë mbrëmje, kuj ditë i kanë e për Kosovës e në Prishtinë. Kështu se kur na mbarojmë mbrëmjen atje, vim me dalëm një mbrëmje atje këtu veç. Kam baru një kërë. Dersa të këthejë, mjerë unë nga jo, ashtë... Na vjen ka një kafe me pi, vesh ku ka dole, vesh fia me... Zakon është në për koncerte, kur shkoni, besoj të gjithë shkoni me një mini makinë. Kush vëzit, zakon është dhe kush flen? Se e di që dikush flen pak ma shumë. Na i kina pas, dhe më tonë që shumë vit jena të punu. E si vjetë, tash më kara mu puna më vëzit. E tash probleme që gjithmonë, kur ka vëzit dikush, gjithmonë një një kanë online, abdin, që mos më habit, e ta është përqë që i ku marë kërën në ne, që që jam të vëzit, edhe që ci e madhe, kërkës të folë, veç ma bojnë, nëjali pak muzikën, abdin, mos janë qërë shumë zonën, ta është që jam të vëzit, veç ja u dhe e zedrita, të dhëtë flegë, ka njerë bilerë, të më shkonë një anje me parku kërën në flegë, edhe unë me ta, se s'ka kuptim. Shumë i të në rosëve fotografën edhe ju qatën për Facebooka, Instagrama. Pa, unë e këmë qefë gjdo sa e më kanë me fakt. Në këmë qefë vetëm fjallë, pa faktë e është sanje maj mirë, dhe më thonë, faktë e u kanë ora 5 më nëgjesit, unë jam të vëzit, ketë më nëgjes, këta dy të fletë, është pa drejtë sa e di une. E, po, këtë pa drejtësi, këmë pasën e 2 vjetë në ratë, kështë që tash e ka rodhën më amiti, edhe Benite e ka posën. Ama unë e kërë që këmë lëmë? Që që e një njëftu ju me zvete? Na jemi njëftu në shkollë të mesme, para sa vite, 7 vite, bënë, kemi qenë në gjimnazin e Srem Qabej, dhe atu jemi njëftu edhe prej atër, kemë lidhë shështë një të mirë, dhe kemë punu që sa vite bashkë. A ka ndonë dhe njëherë me pasë mos marveshe shumë të mdha, që mos me folë? Ka ti një javë, jëtë dhe? Jo, ashtë gjata, normal që ka pas mos marveshe edhe gjitho punë ka mos marveshe, ka ki mos marveshe me prind, me gjithë punë është normal. Me gruaj, mos nije. Po, aso mos marveshe cilat me gjatë, mos me fol një javë, ose diçka jo. Pashka këse, unë gjithë mund, jo mas i tipi që këthejnë aprap, njëti në zene ka dhe Muhameti. Muhameti është pak ma temperament, po prap i bimë pishma në këthejnë. Në është të njef, o, zhumë, në tëjtë prap. Cili gënjen ma shumë prej uve? S'ke marësye me gënjen. S'ke marësye me gënjen. Pra arësye se rëna i këmë të shkurë. Muhameti ta keme punë e gënjesh për këzat madhe nëse të këmë për një prill. Shumë një që ma kujtove, se ti ma ki bosh një kafe. Një rënë që të butë. Se atë ditë më keni bosh shumë të lashët e dytë. Edhe shumë keqë album vjen keqë, unë e spata faj pa vetë blerona të katia, ta hajtë rëjtë album. Kjo ka qenë... Se gënë album që shtovë, se më mirë janë i pojët. Kjo ka qenë shumë... Rana nuk është e mirë normal, përshak se... E pa ka qenë një prillin. Po një prillin, po unë shumë keqë e këmë hongë një prillin. E bisek.
u kom pak ne gënjeshtër, jo fort e mirë që normalisht si shok ngushtë e kemi me të një shqetësume thonë që ka bua aksidente dhe hajde jo në spital, nëse që ka patëm. Kumë pas probleme me veturën, ma ndërë. Kryesora pjesë morë edhe mjeta vazhdo në ato. Po, se njeri kuptushëm. Ok, për ndryshe, djemët e mirë po, e të shpisë mirë po. Mashallah. A kona e feje, sa në i marke, sa keni të dashura? Halloj, njëherë për njëherë. Se o në ranët? Veç punë. Veç punë, për momentin gjithë gjojë ka randin e vetë, kone vetë dhe kismetin e vetë. Për momentin nuk kemi planet tila. Dhejnë kismet, të gjithë në isit mirë. Kënë qikat e mira. Shpresoj se këtë një me gjithë. Une gjatë tërkohës për i dëgjoj ritme të muzikës juje dhe Tarabukave, po kam qef me i dëgju live. Apo, më nëzime nga performu diçka që të të mirë, të festojmë pak, ma arrejt e bojmë për festën e Bajramit. Ska mundësi, a? E këto qka i mërët milion lëngët, a? Të përëksysh, a? Me bo foto. Me një kusht? Po. Në rrasë që është me Valdutin. Me Valdu? Me... E di që e Valtare e mirë. E di që e Valtare e mirë edhe... Se hajde, gjina se e kullur. Qëto mëj me dhëmë pak lartë në kitje për juve. I ka rrë që mi qitë qaj, pak lavë. Hajde më mirë. Në kështë kësaj publik. Hajde, falem dire që më latë me përshu kësa ere. Që ka s'let, a me me provu? Vëqë për dojtë. A është shumë let? Ajo, a kona e farë teknike kjo ajo? Shumë provo, në është e let, provo dhe vëqë. Jo, s'po di, vala. Ani, është shumë mirë që e keni këtë talent të ashujmë, se nuk është vashë e let. Shumë mirë që mund me mendu që është shumë let, po s'po mërmanja, të pak të në mu po më duket. Mas leti është me pa, me këshyrë. Me pa, me këshyrë, e. Dhe me valzu. A ka ndonë në njerë që jeni ljodhë dhe ju ka në ljodhë durët, edhe keni thonë nuk po mujmu edhe me ndërprej? Jo, asë njëherë. Asë njëherë. Zakonisht kjo ndonë në sezonë të verës, për shkak të vera është shumë e ngarkume, është shumë me stres. Nga bjenë me otu shumë larkë, për shkak. Edhe në zërë, ka njëherë nga bjenë më stru ditën. Edhe mal tërëtën rruga, ma ndaj kur shkën atje ti për infuzion, jo me bo muzikë, po. Zotën e apuqi. Ljodhën jam të ri. Nuk u dhënë ambullohë për shkak se me punën cilën e bojmë na, e bojmë familje tona. Edhe punojmë pahire. Punojmë për një tarë me matë mirë për njërë dhe për familje në tonë, që nuk u dhënë ambullohë. Kjenë të fatë. Okej. E përmandu ma herët për postimin e fotove në për Instagram edhe në Facebook. Ju e di që të të duket keni edhe Facebook edhe rritet tjera, edhe Twitter edhe. A jene shumë aktiva, përdar një shpesh edhe sash, e një si mjetë mirë të informimit të fansave, qoftë me datat e koncerte, qoftë me gjitha aktivitet tjetër të ujen? Paj me datat koncerte, me së të sana, ato nuk diskutohen, gjithmoni qesin në Facebook, më ka njëherë. Publikim edhe dësanë interesant që në ndodhen edhe gjatë rrugës, ose gjatë mramjes, ose ka njerë bëjmë dhe video, bëjmë hajgare, ose bërshamull kërke mu të 3-4 orë s'ki qa bojnë, bëjmë në inqizim, bëjmë diqka, bëjmë montajë, fotët, abden, nështë e kipa, nga randë e kipa, që në kanal policia, jo ashtu, jo... Ju kanë bu blogs për shumë, vajgare, bu për shumë. Abden, sa në që
mund më ndodhë gjithë kujna, ama dishish... Nuk e keni përgjeme ndodhë privatin e juj, normal, dhe rime një masë taktume. Dhe rime një masë taktume, normal që ju, përshka këse ata e në fansa tonë, cilë në vine për mbrami, në mbështesin, në në duhet mi njoftu për shdo se Antonin, cilën planifikujnë në vojë, se si do mos për mbramit ka i kemi, shdo heri postojmë datat e vendet. Cilat janë, ose cilë është komenti që ju ka jo më të shumë të përshtypje? Ta shesa vite që bërë një muzikë, ose gjatë rrugës dikush ju ka ndalë në një fmi, ose në një më shumë, ose një djallë i ri. Ju ka të një fjallë që ju ende e kujtoni si ma interesantën, ose ma diska për me qesh, ose që ju ka prek juve, a ju kujtojt, ose i ka të shumë prapor? Po, dhe tëmë drejten ka shumë komente, një qdo sen që postojmë, po në shumë komente, shumica në të mira. Jo, dhe në Facebook, u flasën dhe gjatë rrugës. Po, rrugës, komentet ma interesante. Tash, tëmë drejten, unë e kom ndërtu në shpinë një pushë Kosovë, dhe është një lagje e rejnë, nuk i një shumicën e banonëve, po përgjësi një ofshu. Sërë dalë me vëturë, janë do të mitë me halës, ato, në me thonë, 5 a 6, 10, edhe tonë rrugën, o, tala bukë, tala bukë, një këmë deri. E kjo, më bënë mëni shumë mirë, përshka këse, kur njojnë fëmija, dhe kur kje dhe publik fëmija, shumë mirë, përshka këse ata në generatit cila, është në rritje dhe... Dhe janë matë sinqertit. Sigurisht janë matë sinqertit, nuk kanë kurfar interesin, nuk dinin nështë alo interesin, edhe këta janë publika shumë vësat. Ma me të ja po të kitohet nëri? Ma ndohet, unë e përpullet ashtë për kohën e fundet, do më thamë. Që para Bajramit ishëm më një mramje, më një venë të Kosovë. Bële, par dje jam hinë në Twitter edhe i kom pa ajo që ka të ishkru, do më thane, ka qitë fëtëm me neve edhe ka thonë që u gëzu shumë që në ka pa. Abden, kur thot që shto dikush, kur është interesu me të pa, ose ku me di gëzot, kur shë ajo normal është një ndenjë shumë e mirë edhe t'lem për shtype shumë edhe në t'lem gjithmonë të shten me... Nice. Në bështë të pje mirë edhe normalet, ju vëju ja pëvullat ma shumë për me punu, besaj. Hala, hala, si në këfilë të... Prej bronë, për ju kuptaj për të cështë. Bile nuk e di, që atër kur tira në ora një mdhejt, a ke që të avis ma vune rapë. Se e tira në ora një mdhejt edhe tash me pyta, dhe nëse disha që ka nërë për koncertit, tash më s'puk pyo dhe elgjume. Një 5 minuta nuk mu lajmë rrë, mandej, po, po, qut jam. Ama, se disa e din ti, në në fjallin në dalë. Në më thanë, nësa ora ki thamë me ardhë, më më darabu fjallin në në me. A i me të ngurë. Kësa këllis, e mami punën seriosisht, edhe normal të tjesë, e mërën seriosisht. Respektojnë punën, të mamë që shdo. Kështu që gjithmonë Kosovë të me pas tolerantë dhe 5 minuta deri në 10 plus minus, përshka këse kolonat e tjere tjere, edhe po na kemi atë me kupë përsej. Po, edhe ne ju respektojmë edhe ju dojmë edhe ju falinërujmë shumë juve që së dardat, edhe besoj që keni diçka për fund, me ju thonë gjitha atyne që kanë kërku që ju sëtë me qenë këto në emisionin tonë? Po, pa tjetër, unë të shëroj të falinëroj së pari të qita ta fonë sa cilët. Na vinë mbramit tona, cilët nga përkrahin me gjitha mundësit e tyre që i kanë. Po ashtu dëshiroj të falenderoj stafin e Radio Televizionit 21, cilë gjithdoherë nga kanë përkrahin, nga kanë bështet, edhe nga mbështesin gjithdoherë, jo vetëm neve, po gjitha artistat kudo që janë qifrat. Një përshëndetjeve që janë të shkonë për Labinot Gashin, i cili nga kanë përkrahin, nga kanë bështet shumë, fillim me tonë të karierën. Falenderim tjetër shkonë për gjithë ata cilët nga dumë të miren edhe cilët ne i dumë shumë, është familja jonë edhe falenderit gjithë, falenderit shumë. Ale? Mos pare përshëndes familja jonë edhe të gjithë ata njerë që më kam prekratë, që më kam ardhë në Kosovë, që më kam përshëtet, që më kam një mu gjithë mund, që mas pare, unë kërë e marrë këtës këmë ditë asë Shqipë më folë. Tash, jam shumë, mu i më thonë, jam shumë i lumë tërë që jam mes juve. Edhe pse jam shumë i knaqë me këtë senet që jam të përjetu këtu në Kosovë. Edhe, së përdi, e fëndërej edhe adhurus të ketë ata njerë që nga respektojnë, që nga dhejnë të miren. Edhe, ja urej edhe Kosovës, edhe gjithë Shqiptari, nëse të këtë në turi. Në qënë vjetëtori
e pavarësisë, inshallah edhe të shumë tjera. Faleminderit shumë Alban Muhammed dhe Nier. Diçka tjetër, i kemi dhurat për juve. Kjo është albumi i fundit. Edhe dizajni ka të bëjë me ngjyrat kuqezi. Vesh flamurin e Kosovës, do më thënë albumi tash bëhet kuqezi. Flamur e Shqipnisë dhe Kosovës. Kështu që plëtsë është shqiptare, krenare. Faleminderit shumë për dhuratën. Unë besoj që dhuratë matë mirë nuk kam që kam ju dhonë, se sa mi jo përmëtin me komuniku me fansat e juj. Se të rebajron. Kështu që faleminderit edhe njëherë shumë, edhe besoj që dhe të shijemi edhe në përmisionet tjera, edhe në përndaja tjera private. Faleminderit edhe njëherë shumë, suksese. Faleminderit edhe njëherë shumë. E këtu, po juftoj edhe juve, misdashur, mundeni me bli edhe mu knosh qyqek edhe me kong të shumë ta të Babo Tarabukave dhe DJ Benitit. E ndërsa tashme, po juftoj që të ndjekim blokun e parë të marketingut, e më pas të rikthehemi me mësafirin tjetër në studio, një promovim tjetër i klipit dhe një atmosfer e mbretruar që ishte pra pak dit më parë për festën e Kurban Bajramit, pikrish në sheshën 21.